Thun, bronje rikt du. Kapdek, filanja, asyjës në thafare. Po, absolut e kapdek, ka që dip që ka që smuna, ka që në vjetër. E vjetër jo shumë, po. E dole ke me frenë, po, në asëm. Shkum aty, ta kum njërit të afer të sakshin, a vlezrit. Bëm një kërë që në ashe dhe ka që dole. Jashtë ishte, se që nëtë, një policë. A tha, zgjua, ati, asë moro vesë, zgjë, absolutisht. Absolutisht ati. Në edhe këtë unë në shpiqe, ishte vonë, edhe së në thane, atë lafe ka moro vesë sot mjeson, që bësht ati ke... Mund më thonë në pytje një shok në tjene, mund në telefon, a jo, nusja, jo, vada, së di. Së në ka... Nuk e kemi konstatu këtë punë. Nuk e kemi këtu afër që të... Që ka qënë e smunë të të tjilë. Do të kështë që ka bo ka vitja jo që është këtu. Dhe se kemi konstatu që është... Ne e së dim, do është ato që të afër, do është ta ka marrë vesh, ato dingjë, ne e së dingjë. Dhe është në shpatë, me bëja, po nuk pyta do, fëmit. Ishin ato që... Lagjës vetë, me mbjeme, me të njëti mbjeme, ato, thonë. E smunë, thë ka qënë.